Është një temë shumë sensitive për ta trajtuar, edhe është patjetër ta trajtojmë edhe në rrafshin e sociologjisë. Kemi një të mitur i përfshirë në këtë krem të organizuar, ku viktim mbeti njërë është policie. Çka e shty një të mitur ta bëjë një akt të tilla? E kemi ndoshta një krizë sociale që ne nuk po e shohim? Janë shumë faktorë të ndërlidhur me zveti, duke filluar për faktorëve zhvillimor, po mendohet që truri apo korteksi frontal nuk zhvillohet deri në moshën 25 vjeçare. Aty ku sensibilizohen qendrat e impulset e vendimarrjes, arsyeshmërisë e gjërave tjera të cilët e bëjnë më të lehtë jetën. Ashtu që është ky impulsivitet edhe ky shkakton të marrë veprime në shumicën e rasteve të nxituar dhe të pamatura, për atë formë njihen si mosha adoleshencës e papjekurisë, se kemi të bëjmë me 17 apo 18 vjeçar. Pastaj janë ato psikologjike, pro detyrimet të ndryshme ku kemi edhe një farë lloj mbështetje të izolimit social. Shumica e këtyre të rive nuk e gjejnë vendin në rrethe të caktuara, shumica në rasteve, ato mund me qenë faktorë të ndryshëm socioekonomik, problematika të ndryshme apo konflikte të ndryshme brenda familjes, pastaj rrethen, e këta kanë nevojë për mi taku për përkatësi grupe, edhe shumë lehtë mund të inkuadron apo inkorporon grupe të ndryshme, qofshin ato banda kriminale, qofshin grupe prej të këtyre, se kanë nevojë me pas një përkatësi, një status, me thonë me qenë edhe ata të inkuadruar në rrethet të ndryshme sociale. Zakonisht bin prej grupeve të ndryshme, shumicën atyre kriminale, apo indoktrinime të ndryshme fetare, të cilat faktikisht inspirohen nëpërmes ligjëratave, diskurse të ndryshme, tash kjo teknologjia jonë e sotme, në çdo cep i bën njerëz të jenë të ndikuar me propaganda të ndryshme, grupe të ndryshme, banda kriminale kemi që infiltrohen apo faktikisht stimulohen nëpërmes kemi si Andrew Tate, që ajo është një prej ndjekësve të cilët dhe ligji e ndjek në Britaninë e Madhe, shumë njerëz kanë marrë veprime dhe filmi adoleshencë është i trive, ku bashkë kjo lidhet kjo farë indoktrinimi, këto diskurse, këto ligjërata, kjo shtytje, kjo nxitje, që bën për mi plotësu që ato norma kërkesa, të cilat banda apo grupe, zakonisht janë ato jashtë ligjore, shumicën e raste ndoshta bin edhe ndesh me veten e personit, po për shkak trysnisë dhe presionit të madh social dhe atij grupi, ai duhet ju bashkangjitë dhe shumicën e rasteve me dal prej vetit. Edhe në atë formë këta bashkëpunojnë apo flasin me gjuhën e dhunës, ku dhuna është standard, është normë normale, ashtu që dhe të gjitha veprime, apo cytjet apo shtytjet kriminale arsyetohen bazë diskurseve, propagandave, ligjëratat, të cilat janë të shpërndarë tash në formë të madhe në rrjete sociale të ndryshme.